Të përshëndes, e shoqë u sfasove, dikush po del aty nga ambientet e kryesisë së kuvendit. Një përmbledhje të shkurtër, të lutem së pari për çfarë deklaroi Tauland Balla dhe për vendimin e marrë. Në fakt, është brenda të gjitha pritshmërive, majoranca ka miratuar ditën e sotme në kuvend edhe raportin e Komisionit Hetimor për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Tashmë në konferencën e kryetarëve është vendosur që në 9 qershor të kryhet seanca në orën 10 të datës 9 qershor për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Në fakt është hera e parë që Parlamenti i Shqipërisë do të votojë për shkarkimin e presidentit. Duket se për majorancë nuk ka asnjë shqetësim sa i takon grumbullimit të 94 votave të cilat janë të nevojshme për miratimin e këtij raporti i cili është hartuar tashmë nga Komisioni Hetimor për shkarkimin e presidentit. Është një raport me 94 faqe i cili i sugjeron Kuvendit të Shqipërisë të shkarkojë presidentin e Republikës duke renditur edhe disa prej shkeljeve që ky komision ka konstatuar sa i takon ndërhyrjes presidentit Meta në zgjedhje parlamentarët 25 prillit, për shkallëzim të mënyrës apo të komunikimit të ti sa i takon rastit tek fryma e re demokratike, ku presidenti Republikës u konfliktua dhe me efektiv të policisë bashkjake, por edhe deklaratat e kreut të shtetit sa i takon përplasjeve të ti me diplomatin Amerikan e Yuri Kim në Tiran, janë disa nga shkeljet të cilat antarët të Komisionit e Hetimor për shkarkimin e presidentit Meta i kanë përmbledhur në këtë raport i cili është miratuar disa ditë më parë. Si që theksova, majoranca nuk ka asnjë shqetësim sa i takon votave, por do të miratojnë në 9 qershor raportin dhe më pas do të jetë gjykata kushtetuese e cila do të duhet të shprehet mbi kushtetueshmërinë e kësaj vendimarrje të Kuvendit të Shqipërisë për shkarkimin e presidentit Meta. Nga ana tjetër, kreu i shtetit është prehur, le të themi, i pashqetësuar nga kjo vendimarrje, duke qenë i bindur se do të ushtroi detyrën e tij si kryetari i shtetit deri vitin e ardhshëm kur edhe i përfundon mandati i tij si president. Megjithatë mbetet të shohim se cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese dhe mbi të gjitha në çfarë kohe do të jepet ky vendim, sepse gjykata kushtetuese nuk ka afate dhe mund të jap vendimin edhe vitin tjetër kur mbaron mandati i presidentit të Republikës. Mbetet për ta parë një gjë të tillë. Ju falenderoj.